Gjykata e Durrësit vendosi masat e sigurisë për ngjarjet në Kepin e Rodonit. Çfarë ndodhi? Gjykata e liroi 8 persona të arrestuar, mes tyre edhe deputetin Mark Froku. Ja pronë tani aty e kemi. Atje kanë rrethuar prapë zoti Hoxha. Ato janë fotot të ja kur dalin. Kjo është kalaja, ato janë fotot e reja. A ditë që ndodhi ngjarja, ata huajnë të ushkulën gjithë tubat e hekurit që janë aty. Se për këtë vajtën ata. Dhe për këtë ndodhi përleshja. Ky është ai trolli që pretendojnë të dyja palët që kam edhe kisha dhe që kam pront veten. Atë ditë njerëzit e ish deputetit Froku, administratori i kompanisë AML Group, që është ka qenë shoferi i tij dhe është kushëri i tij, kanë qenë në mbështetje të punëtorëve që po rrethonin tokën. Kanë shkuar banorët e fshatit Shet, ata që pretendojnë për pronën dhe kanë vajt ja u kanë hequr këto, ja u kanë shkullur, po e mamën dhe janë përleshur, për këta janë përleshur. Tani vendos prap. Nga pamjet që pa ma dit, këto ishin të rëzuar atë gjitha në tokë. Tani, pavarësisht konfliktin, ndërsa të dyja palet kanë qenë në burg, se kanë qenë në burg ata këto dit, ka vajtur, kanë punuar, sot kjo është pamja, sot gardi është rivendosur prap. Dhe është rivendosur nga kisha. Nga ta që janë kontraktuar nga kisha franciskana. Manfrou. To janë pamjet e po më respekt vë ka dërguar një. Are, kisha është mbrojtja apo është sulmuar? Si shiko, kisha pretendon që është sulmuar. Kisha thot prona është e imja. Pse i vuri këto? Nga vënë për të kufizuar. Jo, për ta kufizuar. Për ta kufizuar. Ndërkohë, pra këto janë pozitive këto. Po, ndërkohë banorët e fshatit Shet thon kjo tok ka qenë tok shtetërore dhe na është dhënë ne me ligjin 7501. Dhe ata kanë, më kanë nisur certifikatat, i kanë parë ato letrën. Po, si që ndodhë në Shqipëri, tu mund t'jenë tre palte, tre e kanë detra. Po, tani, shteti në kone reformës, i kur mbrydi kishat, u oqë dhe prona. Po, ja, u mori, 27-ën e ka marë, e ka shtetëzuar të. Dhe e fundi kooperativ tokë në kishës, tani kisha ka drejta marë, me legislacion. Ishtë njofur kishës, në 150 hektarët. I është këthyrë me komision këtimi prona. Ate nuk që ndronë. Tani është njohur dhe fshatarëve duhet e? Tani e bukura është legislacion. Dhe fshatarë kanë marë më mbraba, fshatarët kanë marë me 7501 në të njajtin vend. Dhe ka... Kanë bi vendosi. E ka dhënë sali o mu atë e me 7501. Po atë e sen... Pra përësia që është e me thërë. Tani problemi i pyte që bërë yllë jështë, që ko këta u mbajtën qik gjatë, se zakonisht 28-72 orë të mbajtën në arrest. I mbajtën qik më gjatë se e të tjera, të dyja palët, 4 nga njëra palë, 4 nga pala tjetër, sot janë liruar gjithë me kërkesë për prorë. Probosh me kishën apo me fshatët? Pra, nën kontraktori kishë. Eshtë kontraktuar nga kisha. Për të mbrojtë prorën? Për të rrethuar, për të bërë rrethimin e prorën kishës. Duke qenë që është katolik, vjen nga i zonë katolike. Dhe fshatë i sheta i katolike? Êshtë marë, pa dhe ta... Një piesë. Pa tjetër, po këta që pretendojnë aty e ka emrin Bajramaj. Person. A, tani, që ndodhë aty? Që pretendojnë për tokë. Vendimi i sot... Ose marrin të gjithë të fortët këte... Po s'ka vajt akoma... Të atarë të ndethe? Nuk kam vajt... Se po t'ishe qështë të fortë, nuk kërcis të huri, kërcis të kalash. Në mirë ta marrë kisha në si jenë tezis. Por, aty ka i gjë... Kisha kështjela... Aty do nërtoj dikush, dhe kush do e japi ati tjetrit, se... Aty do bëhet rezort. O që, gje, kjo toka... Kjo toka... Kisha nuk bëndo të rezort. Kjo toka... Aty do tash për rezort. Kjo toka ka një problem. Për drejq ka dalje në det. Duke ndje këtë parcelën. Jam dakord, më dakord. Edhe prandaj ka qenë rëndësishme. Toka aty përveç dalë det ka histori. Po, historia nuk intereson njeriu. Historia në vendin tonë det, dhe historia. Se historia në vendin tonë rishkruhet. Ata kanë për bashkimisht. Aty do bëhet një resort modern, një hotel modern. Po fundë buzëze do ta hedhin a historinë në det. Historia rishkruhet vazhdimisht. Një hotel luksos. Pra bronze. Historia. Ke hoteli luksos do ketë një fotografi. Me tabela aty dhe. Aty dhe fakt ka qenë ose kisha në siç ishte stadiumi. E ka bërë një. Siç ishte kjo italianëve. Durrës një. Stadiumi që më shtoi. Po po po. Ai që e bëri së shpinë sot. Tani. Ai që bën bodrum me pallate, po? Ylli, masa gjykatës sot ishte i liroi të gjithë me kërkesë të prokurorit. I liroi të gjithë. Pra i ka qënë detyrim paraqitje, çështën e ka qua në hetim, gardhin t'i pe, po e bëndin ata prap, dhe unë kam frikë se kjo histori, po nuk hetua shpejt, do të kërcas prap druri e ty. Se nuk ka gjithë, nuk është zgjidhje kjo, që u është dhëmë për momentin. Pra, të dyja palët kanë letra, dhe nuk sqarohet as njëri as tjetri, do në që kjo tokë i takon njërës palë, apo palës tjetër. Dhe aty është futur dhe një palë tjetër në proces, që është e palë që ka pasur në meqera ato ambjendit aty, dhe pretendon dhe i që ka pasur meqera, a i thot i ka mund.
Pe ata thon janë jemi të kishës, po ata. Po, thot, edhe ato katolikë në Vatikan nuk kemi nga. Por aty deri tani, domo këta të kishës ylli, ta që ishin të komunitet katolik ishin zgjidhur me njëri tjetrin. Puna është që doli Bajrami. Ky Bajrami e bën i lëmsh aty. Vetëm Bajrami nuk, vetëm Bajrami nuk, vetëm Bajrami është musliman. Bajrami që i paparashikuar. Bajrami është ateist, nuk. Po të gërmosh aty. Bajrami nuk mund ta ndrojë emrin, jo. Unë e njoh atë zonë, po të gërmosh aty. Dalin dhe sa biznesmen të rëndësishëm. Pa tjetër, pa te, ata vin pa si pastrohet. Ata janë. Ata janë si puna... Hapet gardhi. Ata të rëthuar. O, zhi. Rëndësishëm. Ta janë si puna dubacionin që folin për Nik Muzini. Ba si pastrohen ferrat. Zdo profesion të ausolaj. Aktualisht, ajo zona aty ka ferra, driza, duhet pastruar. Ja prigash. Ba si pastrohet, vin ata. Sa ta së mund të vin ferrat. Dërkoj që vëmendjen, ikim nga kjo, kemi ikim për të nako ma. Rethimi tani është... Jo, aty duhet themi që... Plotu, është bërë rethimi. Vigilenca duhet jetë e lartë, se nuk është që huri është sukses, u dhe. Ha? Huri është sukses, është gjë e vogël. Është vend gardi. Jo, hujt, primitiv. U liruan. Sot janë... Të ndaluarit, të arrestuarit, u liruan. Pra, nesër mund të vëjmë prapë banorët e fshatit se këtë në burg ato. Ata që dolën nga burgu mund të vëjmë prapë të shkurtë. Do të vëjmë të heqin gardhin përsëri. Ata thonë që çështja është në gjykat. Gjykata thonë ata nuk na ka kthyer përgjigje. Pra ata nesër mi kanë nis fotot, dërgova njëri aty që ti bënte këto, por hujnë janë vënë prapë pa lejen aty. Ku do përdorën si mjet sherri atë ditë? Pra ato u bë sherri. Për këto hujnë aty. Në fakt, zhe, ky nuk operacion është një term që ka një datë fillimi dhe një datë mbarimi, kjo s'ka. Dhe ka një planifikim të trupave që marrin pjesë, të veprimeve që bëhen, koordinim me prokurorin, kjo është fushat, nuk e, kjo është... Dërsa kjo, CPR. Kjo në vetë vete, fushat dhe PR. Aksion. Kjo nuk është një operacion i mirëfillt. Kjo është, si themu, një inisiativ, dhe çdo lëvizje që bërë çdo komisariat i Shqipërisë, e përfshin brënda operacionit Tempullë. Pra, çdo arrestim, çdo shpërndarje si vogël, ai di policia këta, ai ka ditur, po më i di se prandaj janë njerëzit sa të shpërndar situatën. A sigurisht di. Këta mund të bëhet gjithmonë popullsi shpërndarës, po skape ata. Dhe unë gjë që më shqetëson më sot është dhe unë më shtres policinë këtë pjesa që bravo qoftë që po e bëni gjitha, por nuk bëhet, nuk është zgjidhje kjo. Kjo di çka ka bërë në Treg aktualisht, për shembull në Tiranë, ditët e para diçka ndodhi kur u bë goditja, ishte vështirë të gjejë shpërndarsin. U rrit pak çmimi për gram, për dozë. Se janë, është biznes atje. Se janë të rezikuar. Sa u ndërrua, sa u ndërrua. Fikën kjo këtu tani të... Fikën telefonat azje. Kjo është i qështë i të ne dhe vazhdojmë, se tempulli... Kjo të vazhdojmë, tempulli vazhdojmë dhe këtu mund të... Me shumë shikues... Vetëm një, unë nuk përkuptoj, lartë mbi tempull, këta mbi tempull kapen, mbi tempull s'ka në fakt, po të thuash, se këta po që se quajnë tempull këtë, këta poshtë të vejlit, do me thënë këta mbi tempull... Jo, mbi tempull është Akropoli. Nojmë për tregun dërgomtar. Ti pyet për Akropoli. Akropoli, e do këtu. Ashi, e kje që ka disa faze, rrëllë. E parë një në po mundën pasurim Shqiprin, mjë dhe ishe që... Okej, atere proces është kërë... Për eksport pasaj, qunat dhe të punojnë... Si sot vazhdimisht një kolegu imë, proces është kërë. Proces. Tani, ne folëm gjatë, do vazhdojmë, sigurisht edhe me këtë temë. Ndo shta, po dhe me temë në parë që kishim, ku folëm për si që në deklaroj dhe politikani që ne kishim këtu, temat e pjesës parë nuk i trajtojmë më. Që unë njoja. Foli shumë të rënda. Gjithsesi që duhet të largohen sa më parë. Këta që janë dhe edhe ai me aksion, donte një aksion dhe